Rita ora tipike shqiptare. Ha fasule për mëngjes. Rita ora nuk nguron të ndaj me fansat për ditëshmërinë e saj. Për këtë herë, ka marrë vëmendjen e shqiptarve pikërisht prej ushqimit që ka zgjedhur të konsumojë në mëngjes. Krah produkteve të tjera që ka në pjatë, në qendër shihet tasje me fasulet, një pjatë kjo shumë e dashur për shqiptarët.